Situata vijonte të rënduar në zonën e thethit jungarisht e shiut, por të borës. Disa banor të zonës kanë dalë një protest ku i kërkojnë ndihmë shtetit. Ato thonë se po kërkojmë kushtet minimale dhe shtetit të ndërhyjë ose na thojë që nuk jemi shqiptar dhe të bashkojmë malin e zi. Nuk po kërkojmë kena rezervime, po kërkojmë vetëm thjesht që të shkojmë për veti dhe kena nevojë për shërbime, jo po në spital, jo po shumë gjëra tjera, që ka nevojë fshati. Edhe nuk po kërkojmë ndihmë për ata që ndoshta i kanë allokuar zonës këtu. Dikush ka nevojë të kenë ndihmë. Ka nevojë që të kenë një fardhë ekonomie. Dhe nuk është e mundur me shkute në Shkodër, si nuk i mjaftojnë, do më thonë, pjesa e ekonomisë. Ju lutem merrni masa se po dalim për ditë, po bëjmë për ditë video, po bëjmë për ditë peticione, edhe kush s'pej merr vesh. Pra të lutem merrni masa, mor. I bëjmë thirrje edhe bashkisë, emergjenca civile, që kanë drejt në rrymë, kanë pas drejt në rrymë para se me bëna video, sinqerisht, dhe fatkesisht, në kongelë që t'i bëjmë thirrje edhe kryeministrisë atje që të ngjojnë problemet tona. Pas problemi e thethit, po shihet se shteti s'ka ne bëra pa hiç. As për rrugë, as për mjekësi, as doktor, as kena ku bëjmë zilpon, as i sërum. Bilet në thonë shteti nuk i një shqiptar, të po i kumë me malzia, me dikan tjetër. Nështu s'ka bëva vaki. Mos me tra shteti me apan, jena 1070 shpijin thef, dhe e lanë shalën, si as ata nuk kanë doktor, as mjek, as nuk i njeh kush se ka infermierve që i spital si magazin, por bilet pakten thethit as rrugën, ja u mojmë hapun, s'pejmojnë hiqas, s'po interesën hiqas, s'po dojmë me dit hit. Zotë i dirë ama po ka më nevoj me shëtit sa në Grecije, sa në Turqi, se me dit për banorët e vetë e të fshatnave si jena t'izëllu me t'bakuam prej borës e prej kushteve të këshia. Dëbora ka arritur deri në disa centimetër në zonën e thethit dhe kalimi është tepër i vështirë në këtë zonë.